Zotri Hajrosh Belulit, i cili është edhe bashorti i këngëtarës Shkurte Feza. E për këtë çështje, për me na fol në studio kemi Gent dhe Blend Gjinin, avokatët e personit i cili shkaktoi aksidentin. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, kemi pak probleme ju dallu, cili është Genti dhe cili Blendi. Unë jam Genti, ky vllau është Blendi, jemi avokat angazhuar në rast. Për ndryshe jemi dhe bineshe, për që ato pak kresht. Nuk do shumë menë për dajti t'i fikuar, po. Po ti disa reagime në lidhe me këtë rast, a mundi me nga të regu në bas të informacioneve që i keni, cilat kanë qenë dinamikat e nxarës edhe qka është e vërteta që fshit pasaj? Po, ne në këtë fazën tani në procedur, jemi të privuar shumë të hapnë dhe të tregojmë diqë më tepër, sepse që është apo trajtojt si fasë e jetimeve, në ka ardhur keq për rastet që ka ndodhur. Personi që ka shkaktuar aksidentin i cili kërkoj që t'imbrot i diteti, në fas nuk në regu, të shpilot, ka kërkuar falje dhe ka shku t'a viziton personi që është goditur viktimin dëmtuarin në spital. Ajo në ugzum në atë kuptim se është në gjendje të mirë shëndetësore. Rasti ka ndodhë në Prizren, ka qenë një aksident në komunikacion kuptimin pafajsisë që nuk ka pasur. Ua lutua që ishte i qëllimshëm. Çka mendon ju? Po, e që kjo pjesë neve na ka krijuar uti dhe ne kemi shpreh shqetësim dhe kemi bërë një reagim për të kritikuar disa analistë të cilët për qëllime të ndryshme apo për me marrë vëmendje kanë ardhur në ato tezat e tyre. Po, në fakt ka qenë një ngjarje paraprake, një koment i Shefqet Hoxhës, Shefqet Krasniqit, më falni, lidhur me këngëtarën Shkurte Feza dhe më pas ndodhi ky aksident dhe normalisht njerëzit kanë gjerë një paralele mes ngjarjeve dhe ka qenë një pikpyetje nëse kjo ka pasur motive të tjera. Pra me të drejtë njerëzit kanë shtruar një pyetje se mos po bëhet fjalë për një sulm fetar në këtë rast. Po është një koincident rasti sepse gjërat janë lidhur. Por rasti si rast nuk ka të bëjë kur gjë me thënat apo replikën të cilën e ka pasur i nderuari Hoxha, domethënë Shefqeti me familjen. As replika e zotrit Hajrosh Belulit, i cili ishte i zëshëm në lidhje me komentet e Hoxhës, nuk kanë pasur të bëjë me. Po, neve, më thonë drejtë, neve nuk ajo pjesë nuk na intereson sepse ne kemi një person i cili fatkeqësisht e ka goditur, po ka kërkuar falje. Ky person nuk ka pasur të bëjë kur gjë me çështjen sepse është një punëtor që punon në një biznes në Prizren, është një familjar, kur gjë nuk ka të bëjë, po është aluduar. Do të ndalim të personi, t'ja japim fjallin edhe vllaut, duke respektuar maksimalisht privatsinë e ti, kërkesën e ti për të qenë emri dhe mbiemri ti privat, por mund na dhënë disa tipare nëse ka qenë njëti fetar, nëse praktikon fen, cilë është mendimi i ti për fen, për Shefqet Krasniqin, keni biseduar me të? I njëti ne që e më pracim. Po, atjetër, për të po flasim. I njëti nuk ka asnjë ngjyrë ose motive fetare që ka arë puna direktu. A është praktiku si fes, apo? Jo, i qëkur, aji është thjesht një punëtor, aji ndërsa është musliman, për nuk është musliman që të ekstremist. Ka ndodhë rasti, do më dhe ka qenë me automjet, pjesën ku ka kaluar në rrugën Bazarone, ndodhë e aksidenti ku ketës nga pakujtisia. Sa ka qenë shpecia me cilin aji ka qenë duke vështu? Aji si pas... Pam që zotë Jajrushi ishte lënduar bukur shumë. Si pas informatër... Ka fotografi që pam, nuk e kemi parë. Nor ka qenë shpecia, 30 nor, veturat.